Në dimenzione dhe tematika të ndryshme bazuar kryesisht në figura njerëzore janë vepra që pasqyrojnë qovë dhunën fizike apo psikologjike në vendin tonë jo vetëm. Është kjo ekspozita e nxënësve të shkollës së artit në Pej, Odisej Paskali, që akoma qëndron e hapur për publikun që prej kur u hap në ditën ndërkombëtare të të drejtave të njerëzit. Dhe kjo jo pa arsye. Vlera e këtyre 10 punimeve merr një kohje tjetër në momentin që këta të rinjë vendosen që të gjitha ti hedhen në shitje dhe me të ardhurat e fituara të kontribuojnë në humanizëm. Sa i përket ditës që ka qenë dita ndërkombëtare drejta njerëzit, unë ka paraqit një punim që është i saktuar dhunës ndaj gjinisë femrore, ku është paraqitur dhuna fizike ndaj saj, mirë po gjithashtu jam mundu të paraqes edhe dhunën psikologjike, ku fytyra saj është ndarë në disa pjesë, si që shihet pra në pikturë. Sa i përket kësaj dite, të gjithë kemi punuar në së bashku, ku janë paraqitur tema të ndryshme si tema kundër racizmit, tema për lirinë e lëvizjes, për dhunën ndaj fëmijëve dhe shumë tema të ndryshme. Siç ka qenë edhe dita ndërkombëtare për drejta njërë, ne kemi vendosë se pse kemi mundësi që të ndihmoj njerëzve, pra dhe si pas mundësive tona që kemi bërë me disa piktura, kemi ndosur pra pse jo mos të shisin që të ndihmojmë edhe fëmijëve dhe të tjerëve që nuk i kanë pra nevojat të tyre që ju duhen. Në këtë punem, së bashku me shoqen time, e kemi punuar për të drejtat e njerëzit, sepse nuk ka nevojë të dim çfarë race ose çfarë gjendje jemi, nuk duhet të nacionohet e drejta të qenit të lirë, e sidomos e lojës. E kemi konsultu së bashku me shokët dhe me shoqet, sepse të gjithë njerëzit i kanë të drejtat e barabarta, thash edhe një herë, edhe disa njerëz nuk kanë të holla, disa janë me aftësi të kufizuara dhe me ndonë për mi shqit, për mi ndimu të gjithë njerëzve. Unë në këtë pikturë kam shfaqur bullizimin, ku fatkeqësisht është shumë i pranishëm në shoqërinë tonë. Mesazhi që jap me këtë pikturë është që bullizimi nuk është targetim, por ai lëndon. Pa marrë parasysh se si dukemi të gjithë jemi qenie njerëzore dhe duhet të respektojmë pamjen e njëri tjetrit. Dhimbja e dikujt nuk është arsye për të qeshur. Pikërisht që pikturat prezantojnë dhunën sidomos ndaj gjinisë femrore, edhe nxënësit që i kanë punuar ato janë zgjedhë në mënyrë të veçantë. Kuadër të shkollës sonë, kur është bërë përzjedhja e nxënësve, janë përzjedhur 20 nxënës, ku se cili ka punuar nga një punim, dhe në mesin atyre nxënësve kanë qenë 6 etnitete, që do më thonë nuk kemi bërë diskriminim të etniteteve. Dhe nuk është zgjidhur në bazë të talentit, jo vetëm talentit të tëre, po do më thonë asë nuk kena bërë diskriminim talentit të nxënësve. Dhe jo vetëm kaq, ka pas pjesëmarrës edhe nxënës me aftësi të kufizuara. Dhe temat të cilët kanë përdorë këta nxënës, idejët që kanë përdorë këta nxënës, kanë pas të bëjnë më tepër me dhunën ndaj femrës, ka pas të bëjnë me të drejtat e fëmijëve, për diskriminimin racor, kundër diskriminimit fetar apo diskriminimeve tjera. Pa dyshim që stafi i shkollës ka qenë i befasuar me vendimin e këshillit të nxënësve. Që të gjitha këto punime, këshilli i nxënësve ka vendosur që të jenë në shitje dhe ato të holla të shërbejnë për aktivitet humanitar ku do t'ju shpërndahen familjeve me nevojë. E mira së mirës së kësaj ekspozite është që të gjitha punimet me dakordimin e nxënësve kanë me qenë një ankand ku të mirat apo përfitimet nga shitja e këtyne punimeve kanë me shku për familjet me nevoja. Kështu që besoj që edhe shumë ekspozita tjera edhe ndima për familjet me nevoj kjo shkollë do të
kontribon gjithsesi. Me kërkesë të nxënësve, pikturat janë në shitje dhe të gjitha mjetet janë të dedikuara për familjet në nevojë në komunën e Pejës.